një oaz i madh dije je këtu në bibliotekën tuaj. I dashur Berti, tashmë jemi në sallën e madhe po të kryesor, po, holli kryesor i bibliotekës. Unë thash edhe më parë që janë 5 ambiente, janë 4 salla leximi dhe holli kryesor i bibliotekës ku shërben për lexuesit. Konkretisht po shikojmë një studiues i cili është i përhershëm në bibliotekën tonë aty në tavolinë. Po kështu dhe një lexues i shtypit periodik dhe kjo sallë bashkë me të gjitha ambientet e sipërme të bibliotekës ka rreth 250 vende ulje. 250 lexues për lexuesit mund të ulen në një moment të caktuar në bibliotekën e lexuesit. Lexues të streseve të ndryshme. Absolutisht. Nga ai që frekuenton shtypin e ditës, nga të vegjlit, nga lexuesit të shtypit periodik, deri tek më të rriturit, tek studiuesit, tek albanologët, studiuesit, historianët, dhe kështu me radhë. Më vjen shumë mirë, dashur. Dhe dua të them edhe një shprehje tjetër që e kam lexuar diku, që një punonjës biblioteke shumë i vjetër, një drejtues biblioteke shumë i vjetër në një vend perëndimor, thotë që mendjen e iluminon libri. Por vërtet? Por edhe ambienti duhet të iluminuar për të ndikuar tek mendja e njerëzve, tek lexuesit. Shumë bukur. Atëherë nëse ju edhe ne për ambientin, dua të them që projektet tuaja. Projekti i vet bibliotekës Agim është, ta thash, shumë elegant, është shumë bashkohor, pavarësisht domethënë është një projekt i vitit 1988, por që mendohet që të ketë një kohë zgjatje prej të paktën mbi 50-60 vitesh në strukturën e saj si ndërtesë bibliotekë për të shërbyer lexuesit. Dhe unë do të thosha që në pjesën e mastermetit, pati dëmtime, po mbas 26 nëntorit, pati dëmtime të bibliotekës në çarje, por ishte fat për ne që nuk pati dëmtim në strukturë të ndërtesës dhe nuk përbën rrezikshmëri, por ne me donacione të shumta, me kompani private të cilat na janë gjendur në momentin e merremetimeve që bëm merremetimin e ndërtesës, sollëm pajisje të reja për lexuesit për të krijuar një ambient sa më komod. Faleminderit shumë për këtë shpjegim që dhatë. Të lutem, ishte kënaqësi. Ju përshëndetemi. Ishte kënaqësi, faleminderit ju. Urojt kalon një sezon turistik, po qoje kështu, me sa më shumë lexues, me sa më shumë frekuentues, me sa më shumë turist që nëse vizitojnë këtu edhe vendvarrimin e heroit ton kombëtar Gjergj Kastriotit, mund të kthehen edhe këtu në bibliotekë, pse jo? Për frekuentuar kulturën e lashtë shqiptare, kulturën e librit, rrezatimet e tij sidomos si pjesë e ndërgjegjes son kombëtare. Faleminderit shumë Berti. Të lutem, faleminderit ju. Ju përshëndes.